Krishtërimi juaj kur do të jetë I gëzueshëm nëse nuk mësoni si të keni një komunikim të afërt me Perëndin dhe mund të jeni me Perëndin aq afër sa dëshironi vetë jeni. Varet nga koha që jeni të gatshëm të shpenzoni për këtë. Në rregull, unë do t'ju flas sot për udhëheqjen hyjnore apo për dëgjimin e zërit të Perëndis. S'mund të flas për marrëdhënien time me Perëndin pa thënë dhe Perëndia më tha, Perëndia tha. Dhe e dini, kjo s'do të thotë se dëgjoj zëra të lartë gjithkohon, por ky është premtimi I Testamentit të Ri se do të kemi frymën e shenjtë brenda nesh. Jezusi tha, është mirë për ju që unë të shkoj. Unë kam qenë me ju, por tani do të jem në ju përmes frymës së shenjtë. Tek Gjoni 16 thuhet, po ju a dërgoj atë që ju të mund të jeni në miqësi të afërt me të. Besoni apo jo, ne duhet të kemi një marrëdhënie komunikuese me Perëndin. Tani, kjo nuk do të thotë se do të uleni e të bisedoni me Perëndin siç bisedoni me dikën në kafe. Prandaj ju duhet të mësoni se si flet Perëndia, por të mësoni gjithashtu se Perëndis nuk I intereson thjesht udhëtimi juaj 45 minutësh në kishë të dielën. Ai dëshiron gjithë jetën tuaj, çdo ditë dhe gjithçka tuajën. Unë dua t'ju sfidoj të aftoni Perëndin të ndërhyjë në çdo fushë të jetës suaj ku ai dëshiron. Forca, dikush që nga dakord me këtë, po vi të flas me ju. Perëndi, unë të ftoj ty të përfshihesh në çdo fushë të jetës ime që ti dëshiron. Perëndi, shembi ato dyer që unë t'i kam mbajtur të mbyllura, të jap leje hyrjeje në mendimet e mia, financat e mia, miqtë e mi dhe argëtimet e mia në mënyrën si vishem. Dua që ti të merresh me çdo gjë tek unë, me të cilën duhet të merresh në mënyrë që unë të bëhem më I ngjashëm me ty. Ka ndonjë? Dhe mund t'ju them diçka, sinqerisht e besoj këtë. Besoj se kur dëgjoni predikime të tilla, atëherë kjo e gëzon frymën tuaj. Më duket sikur e shoh këtë, është sikur një pjesë e juaj, ndoshta mishi juaj nuk do ta bëj apo ka frikë se çfarë do të ndodh. Frymërisht ju e dini se është e drejtë dhe kjo është ajo që ju gëzon, sepse për këtë jeni krijuar, për ngjashmëri me Krishtin. Të rriteni dhe të bëheni gjithmonë më shumë të ngjashëm me të. E mahnitshme, më pëlqen ky mesazh. Nëse doni të dëgjoni nga Zoti, gjëja e parë është të besoni se mund të dëgjoni prej Tij. Kështu, ndoshta jo këtu tani nuk do ta përjetonit këtë, por nëse po shihni televizorin dhe keni qenë kjo është diçka e re për ju, po dëgjoni nga Perëndia. Unë shkoja në kishë prej kohësh dhe kur s'dëgjova nga Zoti. Ose nëse dëgjoja, se dija çfarë po dëgjoja. Se dija në të vërtet, s'ma kishin mësuar këtë. Në fakt, kisha kuptuar se ishte e rrezikshme që njerëzit të mendonin se po dëgjonin nga Perëndia. Dhe po mendoja, pse kur ne I flasim Perëndis, quhet lutje, dhe kur ai na flet neve, quhet psikopati. Po të thoni njerëzve se Perëndia ju flet, janë gati të mbyllin në çmendin. Por unë nuk e kuptoj këtë, sepse përgjatë gjithë Biblës thuhet, Perëndia tha, Perëndia tha. Vërtet, ai foli Mojsiut, Jozefit dhe Abrahamit dhe Isakut dhe Jakobit. Ju thoni po, por tani pas ringjalljes, a nuk janë gjërat më ndryshe? E po, ai foli Saulit, I cili më vonë u quajt Pal, ishte pas ringjalljes dhe Perëndia e rregulloi atë njerëz. S'mund ta lexoni librin e veprave të apostujve pa e ditur se këta njerëz komunikonin me Perëndin në mënyra të ndryshme. Dhe unë do t'ju them diçka. Krishtërimi juaj kur do të jetë I gëzueshëm nëse nuk mësoni si të dëgjoni nga Zoti dhe si të drejtoheni nga zëri I Tij në jetën tuaj.
Po e përsëris, krishtërimi juaj kur do të jetë i gëzueshëm nëse nuk mësoni si të keni një komunikim të afërt me Perëndin dhe mund të jeni me Perëndin aq afër sa dëshironi vetë të jeni. Varet nga koha që jeni të gatshëm të shpenzoni për këtë. Kohë. S'mund të keni marrëdhënie të mirë me askënd pa kohën. As me fëmijët, as me njeriun që jeni martuar, as me miqt. Vërtet, marrëdhëniet ndërtohen mbi kohën dhe përmes përfshirjes në jetën e njëri tjetrit. Kështu, unë isha në një takim dhe po flisja për Perëndia më tha këtë dhe ndjeva se Perëndia më tha këtë dhe personi që drejtonte u ngrit me njëherë pas meje dhe më korrigjoi që ishte për të qeshur dhe por pastaj ishte e habitshme sepse folsi tjetër që u ngrit. Ishte person që ishte pak më i pranuar dhe më i respektuar në ato rrethe dhe ai predikoi mbi përshpëritjet e Perëndisë. Dhe të gjithë e pëlqyen. Është e njëjta gjë, thjesht se nuk e di, tani nuk e di pse njerëzit nervozohen nëse dikush thot se Perëndia i ka thënë diçka, apo i ka treguar diçka, apo i ka vënë diçka në zemër. Mendoj se ka mënyra se si mund ta themi dhe mënyra si nuk duhet ta themi, sidomos nëse jeni me njerëz që nuk e kuptojnë këtë, nuk duhet të thosha gjithkohon Perëndia më tha këtë, më tha atë, më tha këtë. Vërtet, mësova të përshtasja gjuhën, besoj se Perëndia më vuri në zemër. Ose ndjej se Perëndia po më çon drejt, sepse vërtet ne mund t'i largojmë njerëzit nëse përdorim një gjuhë super frymërore që ata se kuptojnë. Kjo do t'i bëjë të mendojnë se jemi të çmendur. Thoni të gjithë, unë dëgjoj nga Perëndia. Sepse kur s'do të dëgjoni nga Perëndia, derisa të besoni se mund të dëgjoni. Prandaj nuk duhet të thoni më fjalët kam frikë se s'po dëgjoj nga Perëndia, ose s'mendoj se Perëndia më flet. Perëndia ju flet, ndoshta se keni kuptuar ende që është ai. Por Perëndia ju flet. Unë besoj se ai po ju flet pikërisht tani. Vërtet, çfarë kuptimi ka që unë të jem këtu nëse ju nuk besoni se Perëndia po ju flet përmes meje? Vërtet. Nuk ka përse të dëgjoni prej meje. Ju duhet të dëgjoni nga Perëndia. Sa herë që ju shkoni në kish, duhet të shkoni me qëndrimin që thot se Perëndia do të më flas mua sot. Ai do të më thot diçka sot dhe unë nuk do ta humbas atë dhe do të bëj çdo gjë që ai do të më thot. Kjo i ndryshon gjërat. Besimi vjen nga dëgjimi dhe dëgjimi vjen nga predikimi i fjalës së Perëndisë që ka të bëjë me Krishtin. Tani, për shkak të dashurisë për Zotin dhe fjalën e Tij, unë fillova të ndjeja që Perëndia po më thoshte mua gjëra dhe ishte diçka shumë e gëzueshme, sepse ishte e re për mua dhe çështja ishte se shumë prej tyre, po them shumica e tyre, ishin të thjeshta dhe gjëra të lehta, praktike, që kishin të bënin me jetën e përditshme. Më kujtohet, ishte në fakt dita kur Perëndia më preku, luaja bowling të premteve, në një ligë dhe po luaja vrullshëm atë mbrëmje. Dhe ndjeva që Zoti më tha, pse nuk më kërkon mua ndihmë? Dhe mendova, si kërkohet ndihmë Perëndisë për një lojë. Vërtet, kjo si ishte një nga ato gjëra për ta shqetësuar Perëndin, ai është Perëndia, ne çojmë vetëm urgjencat tek ai. Dëgjoni, ky është problemi ynë. Ai dëshiron të përfshihet në çdo gjë ku ne jemi përfshirë. Në çdo gjë. Kështu mund ta kemi këtë marrëdhënie, këtë lloj miqësie, nuk mund të fshejmë asgjë nga Zoti gjithsesi. Ai di çdo gjë që do të bëjmë para se ta bëjmë dhe ne duhet i kërkojmë atij të na ndihmojë me çdo gjë me të cilën
kemi problem. Takova një grua në një dyqan. Ishte duke punuar atje. Mësova se ishte e kreshter, kështu u bëra kurioze për mënyrën si i paguanin, a paguash me rrog apo me komisione, si funksionon këtu. Dhe ajo më tha, ne paguemi me rrog, por duhet të plotësojmë një kuotë. Dhe nëse se plotësojmë, atëherë mund të humbasim punën. Dhe ajo tha, gjërat kanë ecur ngadalë për mua. Unë i thash, pse nuk i lutesh Perëndis për favor dhe ti dërgoj klientët e këty? Dhe ajo tha, e po, do t'ishte e drejtë ti kërkoja ndihmë Perëndis për diçka të tillë? Ishte e krishter për 27 vite dhe nuk e dinte se mund t'i kërkonte Perëndis, t'i jepte favor e t'i dërgonte asaj klient. Nuk po merrni diçka që është e dikujt tjetër, ai mund të bëjë të njëjtën lutje, por nëse nuk di si ta bëj, kjo s'do të thotë se ti s'duhet të bësh asgjë. Forca, kërkojini Perëndis favor dhe shihni çfarë do të ndodhë. Më pëlqen. I besoj Perëndis për favor dhe shoh disa nga gjërat më të mahnitshme, nga ato që duken më të kotat, është sikur Perëndia po më shkel syrin. Forca, ju nuk keni sepse ju nuk kërkoni. Filloni të kërkoni. Po sikur të kërkoj diçka të gabuar, atëherë do ta merrni. Mirë, i kërkova Perëndis. Zot më ndihmo të luaj mirë bowling dhe fillova të bëja gjuajtje dhe po luaja shumë mirë. E dini, më kujtohet që u gëzova aq shumë në atë kohë për dëgjimin nga Perëndia. Dhe sa herë që kam diçka, them, o Perëndi, më duhet të dëgjoj prej teje. Më duhet një fjalë nga ty, Zot, dhe pastaj e dini si bëjmë ne, dhe pastaj zhytem në Bibël. Dhe pasaj vrapoj të Devi dhe i them, nuk do ta besosh këtë, i kërkova Perëndis dhe ja çfarë më tregoi. Kjo ishte e gëzueshme derisa fillova të lexoj gjëra si mieri pa besi do t'i bjen mbi kokë fatkeqësia. E keni kaluar cakun kur duhet të provoni 12 herë për të gjetur diçka që ju pëlqen. Forca, apo më dëgjoni të gjithë. 12 herë duke u përpjekur të gjeni një varg që në fakt do t'ju pëlqej. E po, pse ndodh kjo? Kur jeni të krishterë foshnja dhe Perëndia do t'ju vërtetoj veten, ai do të bëjë disa gjëra të mëdha, por siç e kam thënë dhe do ta them vazhdimisht, sa më gjatë e ecni me Perëndin, aq më pak gjëra të tilla do të merrni. E dini pse? Sepse Perëndia pret që ne të rritemi dhe të piqemi dhe të dëgjoni, të njohim zemrën e tij. Dhe jo thjesht të na thuhet çdo gjë që duhet të bëjmë apo të mos bëjmë, sepse duhet ta njohim atë më mirë, siç tha apostulli Paul, sepse qëllimi im i vendosur është ta njoh atë. Njohja e tij. Ky duhet të jetë qëllimi ynë numër 1, të njohim atë, të njohim karakterin e Perëndis, të dimë se çfarë të presim prej tij, të mësojmë se kur ai po na flet, apo se si po na udhëheq, apo si po na udhëzon. Dhe unë se përdor më në atë mënyrë, sepse është thjesht humbje kohe, gjithsesi. Jeremia 33:3, mu drejto dhe unë do të përgjigjem dhe do të njoftoj, madje do të shfaq gjëra të mëdha dhe të padepërtueshme që janë të fshehura, që ti nuk i di dhe nuk mund t'i kuptosh e t'i dallosh. Tani, siç e thash, Zoti u foli njerëzve përgjatë Biblës, kështu që të hiqesh sikur kjo është diçka që ai nuk e bën, thjesht nuk ka as pak kuptim për mua. As pak. Një burr të madh të Perëndis e pyetën, në fakt ishte Dallas Willard, si mësove të dëgjosh nga Zoti? Dhe ai tha, duke bërë shumë gabime. Thelbi është dëgjimi nga Perëndia është proces mësimor. Dhe nëse dëshironi të mësoni ndonjëherë të keni me Perëndin këtë lloj komunikimi për të cilin po ju flas tani, e para duhet të kuptoni se jo gjithmonë do të keni të drejtë. Por kur nuk keni të drejtë, mos u frikësoni duke menduar, e po,
Do t'i ha probleme vetes nëse vazhdoj kështu. Sa më gjatë të punoni me Perëndin, aq më shumë do ta njihni atë, aq më të aftë do të jeni për të dalluar nëse ajo që mendoni se po dëgjoni është e drejtë në fakt. Dhe sa më shumë të njihni fjalën e Perëndisë, veçanërisht, aq më shumë mund ta gjykoni atë që mendoni se po dëgjoni apo po ndjeni përmes fjalës. Dhe pavarësisht se çfarë mendoni se Perëndia po thot, nëse nuk përputhet me fjalën, nuk është nga Perëndia. Në rregull? Besojni Zotit ju flas më shumë se sa vetes suaj se do të dëgjoni prej tij. Nja dy e kuptuan këtë, por ishte diçka që vërtet më ndihmoi mua, sepse unë përpiqesha të dëgjoja nga Perëndia. Dhe e dini kur përpiqeni shumë ta bëni këtë, thjesht e utoni veten më shumë dhe në fakt është një mundësi që djalli të përfitojë nga kjo dhe të përpiqet ju mashtrojë. Zoti vuri në zemrën time këtë, ai tha, në vend që ti besosh vete se do të dëgjosh nga unë, më mirë më beso mua, sepse kur Perëndia flet, ai ka mënyrën e tij për t'u siguruar që ju ta dini se është prej tij. Kështu, disa nga ju mund ta largojnë tensionin nga vetja pikërisht tani dhe të thonë, në vend të përpjekjeve për të dëgjuar nga Zoti, kur të më duhet të di diçka, Perëndi unë do të kërkoj ty dhe do të pres në ty dhe madje do të falenderoj për ditë që ti je duke më folur pikërisht në kohën dhe në mënyrën e duhur dhe do të sigurohesh që unë të mos hutohem dhe që të di se ç'po më thua ti. Mos mendoni shumë për mënyrën se si Perëndia do t'ju flas. Sepse ai do t'ju befasoj, sa po të mendoni se gjetët një mënyrë, do të bëjë diçka tjetër. Kini një zemër që do t'i bindet çdo gjëje që Perëndia mund të thotë. S'mund të dëgjoni prej tij nëse do të keni dëgjim për zgjedhës. S'më pëlqen kjo, kështu që s'është nga Perëndia. E po kjo më pëlqen, është nga Perëndia. Amen? Nëse Perëndia nuk po ju flet, mund t'jeti ide e mirë të pyesni vete nëse e bët gjën e fundit që ai ju tha. Tani thjesht po bëj disa komente, gjëra që unë i kam mësuar ndër vite. Në shumë takime unë hy në gjëra më specifike për mënyrën se si na flet ai dhe se si ta dëgjojmë, por të gjitha këto janë të rëndësishme. Për shembull, apo përpiqeni të dëgjoni nga Zoti për diçka të rëndësishme dhe jeni të zemëruar me dikë? Nuk dëgjoni në këtë mënyrë, sepse duhet të dëgjoni brenda jush. Nëse shpirti juaj është i bllokuar nga idhësia, mohimi, fyerjet, zemërimi, grindja, mosfalja, nuk mund të dëgjoni nga Perëndia. Nëse ka diçka që kisha duhet të bëj, është se duhet të heq dorë nga zemërimi me dikë. Forca. Me kë jeni të zemëruar? Amen. Se dëgjova të gjithën, por më duk mirë. E dini, unë dua të jem në gjendje të mendoj për një moment në mëngjes dhe të mund t'i them Perëndis, me sa di unë Perëndi, s'jam e zemëruar me asnjë njeri. Dhe nuk kam asnjë mëri në zemër, nuk kam mosfalje në zemër. Ne duhet të jemi në gjendje ta fillojmë çdo ditë kështu, sepse nëse prisni të keni miqësi me Perëndin, këto janë gjërat që nuk mund t'i mbani në zemrën tuaj. A më kuptoni të gjithë? Në rregull. Dhe ma merr mendja se ka shumë njerëz në këtë sallë sot dhe shumë që më shohin nga ekrani, të cilët duhet të falin një person në jetën e tyre. Dhe ndoshta ka më shumë të tillë se sa nga ata që mund të thonë, s'jam i zemëruar me asnjë. Ja ku bë prap qetësi. E po si mund ta di vullnetin e Perëndis për jetën time? Kjo është çështje e madhe apo jo? Çfarë do Perëndia që unë të bëj? Mund ta zbuloni këtë duke hedhur hapin e duke e provuar.
Është e lehtë të zbuloni atë që Perëndia do të bëni dhe njerëzit shqetësohen dhe ata lodhen shumë për këtë. John Austin ishte njeri i madh i Perëndisë, tani nuk jeton më. Një misionar shkoi tek ai një herë dhe i tha, jam pak i utuar, nuk di çfarë të bëj. E di se jam thirrur në fushën e misionit, por nuk e di nëse duhet të shkoj në Meksik, apo të shkoj në Indi, apo nëse duhet të shkoj në Afrikë. Ai po nguronte dhe nuk dinte ku duhet të shkonte dhe Johnny i tha, e po bëj diçka vëllasht, më mirë se asgjë. E dini shumë herë, ne utojmë veten tonë aq shumë duke menduar se çfarë duhet të bëjmë, saqë përfundojmë duke mos bërë asgjë, veç të qenit të utuar. Perëndia nuk do t'ju jap të bëni diçka që e urreni. Mund t'ju jap diçka që ju do të preferoni të mos e bënit, por dhuntia juaj do të përshtatet me çfarë do gjëje që Perëndia do t'ju jap të bëni. Ai nuk kënaqet duke i çuar njerëzit drejt dështimit. Dhe kur ndjeva që Perëndia vuri një thirrje në jetën time, unë nuk do të shkoja nga ajo pikë ku isha kur Perëndia më foli në pikën ku të kisha një shërbes mbarëbotërore dhe unë nuk e dija çfarë të bëja. Dhe fillova duke përfituar nga çdo mundësi që më jepej në kish. Mu deshën 2 javë mua dhe fëmijëve për të ditur që nuk isha thirrur të punoja me fëmijët. Të gjithë e dinin se kisha atë dhunti. Sinqerisht jam thirrur në shërbesën e ndihmësve. Kam dhunti që t'ju bëj ju të më ndihmoni mua. Vërtet, unë mund të motivoj njerëzit, mund t'i ngrej më këmbë dhe t'i bëj të më ndihmojnë, por e dini, nëse ju derdhni diçka në radhën e parë, unë nuk do t'jem ajo që do të vi poshtë ta pastroj. Por mund të them, unë jam e zonja në këtë pjesë. Mund ta bëj ka gjë. Po ju them diçka, nuk është gabim të njohësh veten tënde. Forca, ju duhet ta njihni veten dhe të mos përpiqeni më të përshtateni me forcë në vendin e dikujt tjetër. Ju nuk mund të jeni dikush tjetër, duhet të jeni vetvetja. Dhe e dini, të gjithë kemi dhunti të ndryshme, sepse të gjithë jemi të nevojshëm, jemi pjesë e një trupi që duhet të funksionojë bashkë, por s'mund të jemi xhelos për njëri tjetrin dhe mohues dhe ziliqar dhe të konkurojmë me njerëzit e tjerë. Ju duhet të zbuloni se çfarë duhet të bëni, pastaj ta bëni atë. Unë provova ungjillizimin në rrugë sepse kisha jonë bënte shumë punë me shpërndarjen e broshurave. Unë dilja Devi bashkë me mua dhe fëmijët të shtunën në mëngjes në St. Louis në dimër, shpërndanin broshura dhe njerëzit na shanin dhe na hidhnin nga duart e dini, nuk më pëlqente fare. Dhe pastaj kaloni gjitha ato gjëra që djalli ju bën të kaloni, po e di ti e thjesht, ty nuk të interesojnë këta njerëz që do të shkojnë në ferr, ti nuk je e gatshme të turpërohesh, e dini ti duhet tu flasësh të gjithëve, por kjo s'ishte dhuntia ime. Kam njohur njerëz që mund t'jenë ashensor me dikë dhe i kanë bërë të shpëtohen pas zbritur në katin e tyre. Dhe unë motivoj këta njerëz, sepse kjo gjë nuk bën për mua. Nuk ka përse të jemi ashtu siç është dikush tjetër. E dini sa të lehtësuar do të ndiheni nëse më besoni sot? E po, a nuk duhet që unë të dëshmoj? Po, ju duhet të dëshmoni, por gjithë secilin Perëndia e përdor në mënyra të ndryshme. Ja përse unë them njerëzve shpesh. Dëshmoni gjithë kohën, por përdorni fjalë kur është e nevojshme. Me fjalë të tjera, tregojuni njerëzve dashurinë e Krishtit dhe do të kuptoni atë që Perëndia dëshiron të bëni në jetën tuaj. Perëndia dëshiron t'ju udhëzojë çdo ditë të jetës suaj. Unë ju sugjeroj të filloni duke besuar se mund të dëgjoni prej tij dhe të jeni të gatshëm të bëni çdo gjë që ai ju thotë të bëni. Të gjithë ne duhet të mësojmë se si të dëgjojmë nga Perëndia. E mësojmë duke studiuar, e mësojmë gjithashtu dhe nga përvoja.